Yeah, let's go! Ky Naimi në biciklet, ja ka shkel 110, se ka ditë që ka koçnica, i ka shkel dy budallica. Ky Naimi shkon të shpia, për fora i del Miria, ka Miria po bërtet, o Naim o bësheret, se i shkele ato dyja, ato janë shoqet e mia, ato janë shoqet e mia, ato janë shoqet e ngushta. Ti Naimit janë rrozë grushta, o Naim, ore thim, ke morë qofë, s'kan me kanë rri, o Naim të thofshin qafë morë mujtë e shoqet. Yeah, let's go! Yeah! Stop, stop, stop. Ah, mos ma no që të këllë, Naim. A, tash nalet, që tash provojmë diçka. Hajt që tash diçka, hajt. Opa, ha? Teze që je? Unë e tezja? Që shini teze, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Burrin që she ki? Mirë, krejt rajt, në është mirë rajt. Po del një kurë me najt? Valla nuk po na bëhet puna, s'po kena ku. Për haj që kishi bleli up? Hajt pas, A po milet? Po milet. Ishallah e fshtë Zoti ja bani kërë kësaj. Faleminderit shumë. Sa kila të omël pjavë qetë? Ka 10 ndi. Shë një vi që një qetë ma shumë. Ja valla veç nuk kena. Shë ja Naimin që këki, mi të rujse pja. Po ty a lupat ka ro shkelë ma? O, më pas ro lupa e ko komën e letë, pela ma ka Edhe ko të ronë në ronë, Fut bre teze, në sa kemi pas pela. Psa i milni pelat ju, a? Na i mjelëm dy herë në vit, sa për mos me shterë. Apo, a? Unë e em. Stop!